revolucionit! Bëhet zemra mal, ku shoh këtu t'ri e t'reja, që protestojnë, që duan vendin, që kërkojnë drejtën e tyre, që duan një t'ardhme më të mirë. Ju lumt, mos u ndalni kurrë, mos u dorëzoni kurrë! Unë kam jetu jashtë për 20 vite, e u ktheva në vendin tim, në shpinë time. Nuk kemi pse ta kërkojmë të ardhmen diku tjetër, po duhet ta ndërtojmë këtu, në shpinë tonë. Ato që po na detyrojnë, t'ikim, ta lejmë vendin, e ta dezertojmë, janë shumë pak, janë një grusht shumë i vogël, kurse ne, ne jemi një popull i gjithë! Ne jemi shumë ma shumë! Pra le t'i shporrim ato, le t'ikin ato, jo ne, se ne jemi shumë e ata janë pak! Kjo këtu, kjo këtu është koha e jonë, kjo është koha e popullit, kjo është koha e ndryshimit, e kjo është koha e Shqipërisë të re. Këto dinosaura duhet t'ikin gjithë, duhet shporren. Por duhet t'i japin një mesazh shumë të fortë kujtdo që vjen mbas tyre. Populli ta jep votën, por populli ta heq edhe karriken! Ky popull nuk duron më padrejtësi, nuk duron më shkelje, nuk duron më nëpërkëmbje, ky popull u zgju prej gjumit! Rroftë Shqipëria e re, rrofshin gjithë shqiptarët nëpër botë, Rama n'burg, Berisha n'burg! Rroftë Shqipëria e re!